Po, a do t'jentë mjaftueshme 90 sekundat për konkurentin që vjen tani, që dikush të shtyp butonin për të? Quhem Steve Mello, jam 20 vjeç, jam nga Tirana, studioj në Fakultetin Ekonomik për Financë, kam rreth 2 vjet e pak që luajm kitar. Në fillim e nisa si pasion, si qef, si hobi, por më vonë më bëhet diçka më serioze dhe pandaj mendova që të vjen në The Voice, të shihja veten edhe për zërin se si jam, se si këndoj. Mendoj që Voice të jep mundësinë për të njohur edhe si këngëtar, edhe për të luajtur në stilin që ti preferon. Kryon një mash artistik timin. Ardhur vetëm, gjë që tregon diçka. Tregon që unë i kam treguar askujt përveç familjes sime. Është hera parë që marr pjesë në një eveniment të tillë muzikor edhe shpresoj që të dalë mirë, por kisha pak frikë në momentin e parë për që të tjerë ta merrnin vesh që unë kam ardhur në Voice, kështu që thash më mirë. Që më mirë ta kapin ato që e kapin. Mos t'i lajmëroj gjithë. Më mirë. Po sikur të ndodh që të kthehen karriget edhe ti të vazhdosh të jesh pjesë të Voice, a do të marrin në ata që s'i s'na the, çfarë djali e kështu e. Nëse po djem si ty s'kan shokë. Apo jo. Jo, nëse do vështrimi të katërt do e lejmë. Besoj se do jetë shumë e vështirë momenti kur këndon dhe mendjen e ke tek juria se çfarë mendon, edhe se a do ta shtypin apo jo, po se si ata e kanë në dorë. Skies are crying. Mashkull, skyscraper, jo jo, skyscraper, Demi Lovato. You have to make me feel like there's nothing left of me. You can take everything I have. You can break everything I am like I'm made of glass. Sa bukur e paska gjirjen. Like I'm made of paper. Oh yeah, yeah. Gjirjen e paska si ty. Go si ty e ka gjirjen. I'm gonna si si stay right here. Watch you disappear. No, no, no. Go run, run, run. Yeah, it's a long way down. To the clouds appear. You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass. Like I'm made of paper. Yeah. Go on and try to tear me down. I will be rising from i prit, prit, unë them, unë them që është me syze, me jaket. Unë them që është gotë. Unë për një moment mendova se ishe Ledioni. O? O? Po vetëm pak një gjatë, version një gjatë. Ska për? Si ke emri? Steve. Steve? Wow. Si me? Steve. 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 Kaq. Wow. Jo Steve. Kush ta ka pa emrin? Jo Steve. Prindërit. Bravo i qoftë. Po pse kush, mamia do të thonë emrin? Po jo mund. Mund të ndodhi të ta marrë tezia për shembull. Se tezia është dashuruar për shembull me një Steve atje në film edhe Steve Reeves. Shiko, ti e pe që u ktheva unë para. Sepse është vërtet Aurela, kush u kthye para? Nuk e kam, nuk mbaj mend. Bravo. Si? Nuk e mbaj mend. Çe mbaj mend? Përgjigje rrosh. Shumë e sofistikuar. Stivi nga Tirana e ti? Nga Tirana, a? Shiko, mua më sole notat ngjyrën, le të themi, të zërit të si dritit dhe me që unë do doja që
si dritin ta kisha në skuadrën time, nuk kam mundësi ta kem, do të marr ty. Kur ti bësh lekt, kur ti bësh lekt, atëherë vi unë ke skuadra jote. Ti ekipin dhe me ble me lojtar të mëdhenj, normalisht. Normal. Ne fare reklame vetë. Ronaldinho, si dritinho. Eltoninho. Oh, zot, oh, zot. Ah, s'na gjeti. Po t'japim koqit me mash me këtë shkosh, eh, si do qoftë. Një ngjyrë... Ti si ta kesh? Një ngjyrë shumë e ngrohtë. Edhe një... Si e imi, ja? Si e jotja, dhe më. Po, po. Në fakt, shumë është e vërtet ajo që kur fillove në fillim, është shumë, do me thone për afërt, ngjyra vokale me Sidritin. Shumë. Po, mos shko të Sidin. Mos shko të Sidin, se... Mos shko të Sidin. Mos shko të Fantoza, mund të konkuroj Sidin, thot, he, kjo dhe... Jo, jo, nuk më konkuron dot. Do me, do me elimin, aj, do me eliminu kundërshtarët e vetë, qynë bërtham, qynë qenë. Me qenës. Ti që ke më shburë, ti se kesh ty butoni. Në embrion. Pasaj, mund për ndaj po flasë ka që dishëm, se te kesh ashtu butoni dhe isha me rezervu. Atëherë, t'jap fjallën, që ose vjen ekipin tim, do të mësoj fufu shlikun. Mos! Steve, mos shkote Steve-i, se do të mësoj dhe t'u lacerim. Ty s'ti interesant. Rriti prap, ti s'ka problem, rriti prap. Se që brutohet e Anna, foli i fjallë, ka i burnesh. Po, fu, unë po shot tenis, sa të ti, sa të sidi, tenis po shot, kështu ja. Kështu është tenis, kjo është ping-pong, më keqë. Tëm, tëm. Stevie, fol. Fol, Stevie. Po. Si dritin. A shka, Urina. A shka, Urina. Mirë se erë. Bravo, mirë se erë. Êshtë të vërtej që i kishe një farë në gjashmëri e vokale dhe kolektemi e vunë re, dhe të them drejtin që ashtu është, po më pëlqeu mi gjitha që bënde diferencimet nga pjesa e poshtme dhe pjesën kur shkon të lartë, pra notat e lartë me njërte, po njërte zërin dëman me teknikë dhe jo kotë në kotë. Dhe kam përshlypin që mund të lëvërët jo vetëm roku me të, me gjitha këtë, ta shofë një avet në vazhdim, se qëfar do më ofrojë Stevie.